Mirëmëngjes, të nderuar teleshikues të televizionit kombëtar Klan News, unë jam Uliana Maloku dhe bashkë do t'jemi në hapësirën në vijim për t'u njohur me zhvillimet më të fundit. Në këtë momente po nisim edicionin e orës 10, do të flasim për zhvillimet që vijnë sa i takon seancës së Erion Veliajt, ku pikërisht në orën 8:40 të ditës së sotme Veliaj ka lënë ambientet e paraburgimit në Durrës për t'u paraqitur në Gjykatën Kushtetuese në procesin ku do të shqyrtohet ankimi i tij kundër shkarkimit si kryebashkiak i Tiranës. Seanca është parashikuar të nisë vetëm pas pak çastesh dhe pas dëgjimit të palëve, trupa gjykuese ka afat deri në 30 ditë për të dhënë vendimin. Veliaj e ka cilësuar hetimin si përndjekje politike për ta hequr pikërisht nga posti, ndërkohë ne jemi edhe live me pamjet nga Gjykata Kushtetuese, duke parë pra që në këtë momente po bëhen gati pikërisht për të nisur edhe seancën. Ndërkohë, Veliaj e ka cilësuar më herët hetimin si përndjekje politike për ta hequr nga posti, por do të shkojmë live për të mësuar më shumë. Seancës plenare publike për çështjen objekt shqyrtimi me kërkues Erion Veliaj, subjektet e interesuara, Këshilli i Ministrave, Presidenti i Republikës së Shqipërisë. Dhe objekt, shfuqizimi i vendimit të Këshillit të Ministrave numër 539, datë 25.9.2025, për shkarkimin nga detyra të kryetarit të Bashkisë Tiranë, zotit Erion Veliaj, si i papajtueshëm me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Shfuqizimi gjithashtu të dekretit të Presidentit të Republikës numër 350, datë 1.10.2025, për caktimin e datës së zgjedhjeve të pjesshme vendore për kryetar bashkie për disa njësi të qeverisjes vendore për pjesën që cakton datën e zgjedhjeve vendore në Bashkinë Tiranë, si i papajtueshëm me paragrafin 2 dhe 3 të nenit 115 të Kushtetutës. Pezullimi i efekteve juridike të dekretit të Presidentit të Republikës, numër 350, datë 1.10.2025, për caktimin e datës zgjedhjeve të pjesshme vendore për kryetar bashkie për disa njësi të qeverisjes vendore për pjesën që cakton datën e zgjedhjeve vendore në Bashkinë Tiranë, në zbatim të efekteve pezulluese që paragrafi 2 dhe 3 i nenit 115 të Kushtetutës i njeh ankimit kushtetues të kryetarit të bashkisë ndaj vendimit të Këshillit të Ministrave për shkarkimin deri në marrjen e vendimit nga Gjykata Kushtetuese. Ju vë në dijeni se kjo seancë transmetohet në live stream. Verifikojmë paraqitjen dhe legjitimitetin e palëve në proces. Kërkues Erion Veliaj, përfaqësuar nga Nderuar kryetar, përfaqësuar nga dy avokat, nga Ermal Yzeiraj edhe Alban Tokushi. Faleminderit. Faleminderit juve. Subjekti interesuar, Këshilli i Ministrave, përfaqësuar me autorizim nga zoti Erald Januzaj, zoti Vangjel Duni dhe Irma Qosja. Faleminderit. Subjekti interesuar, Presidenti i Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar me autorizim nga zoti Hemion Brau, Ilirian Rusmajli dhe Eriola Shia. Faleminderit. Bëjmë një përmbledhje të veprimeve të deritanishme. Mbledhja e gjyqtarëve të Gjykatës Kushtetuese me vendimin e datës 9.10.2025 ka vendosur pezullimin e dekretit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë numër 350, datë 1.10.2025 për caktimin e datës së zgjedhjeve të pjesshme vendore për kryetar bashkie për disa njësi të qeverisjes vendore për pjesën që cakton datën e zgjedhjeve vendore në Bashkinë Tiranë. Vendimi ju është komunikuar gjitha palëve në proces me shkresë po në datën 9.10.2025. Para se të fillojmë seancën, do doja t'ju sjell në vëmendje rregullat e solemnitetit të seancës plenare publike. Gjithmonë me qëllim mbarëvajtjen e një procesi të drejtë, të qetë dhe transparent. Së pari, secila nga palët ose përfaqësuesit e tyre kanë të drejtë të marrin fjalën vetëm pasi të jepet nga kryesuesi i seancës plenare. Koha do ju tregohet nga punonjësi i gjykatës. Çdo palë ka në dispozicion 30 minuta për paraqitjen e parashtrimeve dhe 10 minuta për paraqitjen e konkluzioneve përfundimtare. Ky minutazh vlen në të njëjtën mënyrë dhe në rastin kur palët përfaqësohen vetë apo nga një ose më shumë mbrojtës ose përfaqësues. Në raste të tilla kjo kohë do duhet të ndahet ndërmjet tyre. Palët kanë të drejtë t'u drejtojnë pyetje njëra tjetrës. Në këtë rast pyetjet, ashtu si dhe parashtrimet, duhet të jenë të lidhura ngushtësisht me çështjen objekt shqyrtimi. Çdo parashtrim apo pyetje që del jashtë objektit të shqyrtimit kushtetues, pasjell ndërhyrjen e kryesuesit të seancës. Nuk lejohet replika mes palëve. Secila prej tyre është e detyruar të ruajë etikën gjatë komunikimit në seancë plenare dhe të respektojë solemnitetin e këtij gjykimi. Në çdo rast kundërshtimet e palëve lidhur me parashtrimet apo përgjigjet e palës tjetër, Nuk bëhen objekt kundërshtimi, pasi siç përmenda më sipër, nuk lejohet replika, por ato mund të paraqiten në konkluzionet përfundimtare. Ndalohet përdorimi i telefonave celularë gjatë zhvillimit të seancës plenare, por lejohet përdorimi i tabletave ose laptopëve. Vazhdojmë. A keni kërkesa paraprake kërkuesi? Faleminderit. Përfaqësuesi i Këshillit të Ministrave. Nuk kemi. Presidenti? Po, ne kemi një kërkesë paraprake. Mundem ta lexoj? Po. Faleminderit. Të nderuar gjyqtarë, në parashtresat e institucionit të Presidentit të Republikës që kemi depozituar pranë jush në datën 15.10, ne kemi kërkuar që të rimerret në shqyrtim çështja e kompetencës suaj për shfuqizimin e dekretit numër 350 datë 1.10.2025, si dhe të deklaroni në fillim të seancës moskompetencën, sepse nuk mund të shqyrtoni një akt administrativ siç është ky dekret. Zgjedhjet në Tiranë u penguan, prandaj tashmë duhet të rikthehet kushtetutshmëria dhe të shpallet moskompetenca për shqyrtimin e dekretit numër 350 datë 1.10.2025. Meqenëse nuk u deklarua moskompetenca për shqyrtimin e kërkesave lidhur me dekretin dhe nuk na çliruat nga statusi i palës në këtë proces, që do të ishte një vendim i drejtë dhe ligjërisht korrekt për këtë kërkesë paraprake. Ne po e paraqesim kërkesën edhe një herë formalisht përpara jush tani, që të anulloni vendimin për përfshirjen e dekretit numër 350 datë 1.10.2025 në këtë shqyrtim, si hap që duhet i paraprijë shqyrtimit të çështjes në themel. Argumentat tona në mbështetje të kësaj kërkese janë si vijon. Mbledhja e gjyqtarëve të Gjykatës Kushtetuese ka vendosur në datën 9.10 që të pranojë për shqyrtim kërkesën e kryetarit të shkarkuar të Bashkisë Tiranë për shfuqizimin e VKM-s numër 539 datë 25.9.2025, shfuqizimin e dekretit të Presidentit të Republikës dhe pezullimin e efekteve juridike të këtij të fundit. Vendimi për kalimin për shqyrtim të kërkesës për shfuqizimin e dekretit është mbështetur vetëm mbi dokumentacionin e servirur nga kërkuesi, tek i cili mungonte tërësisht praktika dokumentare e institucionit të Presidentit të Republikës për dekretin, mungesa edhe e praktikës dokumentare të Këshillit të Ministrave për VKM-n e bën tërësisht të pambështetur dhe të njëanshme vendimarrjen tuaj. Praktika dokumentare ka rëndësi thelbësore, sepse vetëm nëpërmjet saj mund të qartësohet pozicioni zyrtar i dy organeve shtetërore të përfshira në këtë procedurë, lidhur me të drejtën e ankimit ndaj aktit, mungesën e kompetencës së Gjykatës Kushtetuese për shqyrtimin e ankimit dhe rrethanat kur ligji lejon pezullimin e aktit. Konkluzioni i organeve shtetërore për këtë çështje bazohej në leximin e kujdesshëm të dispozitave përkatëse të Kushtetutës dhe të ligjit të fushës. Por aq sa ajo ishte marrë me nenin 115 të Kushtetutës, me të drejtën e shkarkimit të organit të zgjedhur të qeverisjes vendore dhe me rrethanat kur shkarkimi shoqërohet me pezullim të aktit. Rezulton e provuar se mbledhja e përgjithshme e gjyqtarëve ka vendosur kalimin për shqyrtim pa shqyrtuar aktet dhe pa i dhënë mundësi Presidentit të Republikës apo Këshillit të Ministrave që të shpjegojnë dhe mbrojnë pozicionin e tyre ligjor. Gjykata Kushtetuese u ka kërkuar të dy organeve të larta shtetërore që t'i vënë në dispozicion praktikat vetëm në datën 15.10.2025, 6 ditë mbasi kishte vendosur kalimin për shqyrtim. Për këtë shkak, vendimi nuk mund të jetë veçse një akt i njëanshëm dhe i pambështetur në analizën e plotë të bazës ligjore të referuar dhe të rrethanave të dokumentuara. Sa i takon dekretit të Presidentit të Republikës, çështja e kompetencës përbën themelin e shqyrtimit. Duke marrë vendimin në mungesë dhe në injorim të argumentave të Presidentit të Republikës, Gjykata Kushtetuese ka privuar institucionin e Presidentit nga e drejta për të dëgjuar dhe për të mbrojtur interesat përpara kësaj gjykate. Kjo situatë cënon drejtpërdrejt respektimin e parimit të procesit të rregullt ligjor nga instanca më e lartë dhe përfundimtare. Prandaj, duhet të anulloni vendimin tuaj për përfshirjen e dekretit numër 350 datë 1.10.2025 në lëndën e këtij shqyrtimi. Ne ju kërkojmë të na krijoni mundësinë që të paraqesim argumentat tona për moslegjitimimin e kërkuesit, për t'ju drejtuar Gjykatës Kushtetuese me ankim kundër dekretit dhe të vendosni lidhur me këtë kërkesë përpara se të çelni seancën e shqyrtimit të themelit të çështjes. Faleminderit. Mirë, faleminderit. E keni me shkrim, të lutem? Po dorëzoni në sekretari. Kërkuesi, lidhje me këtë kërkesë. Po nderuar, neve i qëndrojmë parashtrimeve që kemi paraqitur në lidhje me kompetencën e Gjykatës Kushtetuese. Ne mendojmë që Gjykata Kushtetuese është kompetente për shqyrtimin. e kërkesës tonë edhe për aktin e presidentit. Për ne procesi është i ndarë në dy faza, siç e kemi sqaruar dhe në parashtrimet. Në fazën e parë është faza e propozimit dhe vendimmarrjes, që përfundon me vendimin e Këshillit të Ministrave, dhe pastaj faza tjetër është faza e garancisë kushtetuese, që aktivizohet automatikisht me paraqitjen e kërkesës kushtetuese, në të cilën nuk duhet ndërhyjë as nuk duhet të ndërhyjë asnjë institucion përfshirë dhe Presidentin e Republikës, i cili duhet të presi në rastin konkret marrjen e një vendimi nga ana e Gjykatës Kushtetuese dhe aktivizimi para kohe i Presidentit të Republikës me aktin për caktimin e datës së zgjedhjeve aktivizon efektet juridike të të vendimit të Këshillit të Ministrave i cili është efektet e cilit janë të pezulluara. Për këtë arsye ne mendojmë që Gjykata Kushtetuese është kompetente. Mirë, faleminderit. Këshilli i Ministrave, në lidhje me këtë kërkesë. Këshilli i Ministrave ka paraqitur qëndrimin me shkrim në kushtet kur akti objekt shqyrtimi është i ligjshëm dhe dekreti i Presidentit është rrjedhojë e këtij akti, ne kërkojmë nga gjykata pranimin e kërkesës së subjektit të interesuar Presidenti i Republikës. Mirë, faleminderit. Trupi gjykues tërhiqet për të marrë vendim lidhur me këtë kërkesë.